Që pa kjo bukurosha pati probleme dalin malore, është motor shumë i fuqishëm, po rregullimi i karburatorit dhe distributorit nuk është në mënyrën e duhur. Do ta çojmë vetë puna, do i bëjmë ca ndryshime, ca rregullime dhe do bëjmë prap provën te kjo rrotire poshtë që është në garazh, për të parë sa lehtë do dalë këtë herë. Do ta marrim në dyqan, do vendosim legat mëdha, edhe të shohim ndryshimin. Tani do shkojmë te puna dhe fillojmë procedurën e vet. Tjerë çuna e solla të dyqanit, ajo që zbuluam është që ka punuar gjithkohës me 3 persona. Kandela ishte gati, kishte dalë nga vendi, mendoj dhe kjo është një nga arsyet që mezi dolën nga garazhi. Karburatorin do ta heqim, distributorin do ta heqim. Është në retard gati 12 gradë, e provuam me timing gun. Do bëjmë prapë një test. Valvat i kontrollova ishin disa të gjera, disa shumë të ngushta. Do vendosim, nëse shikoni këtu, ka vaj të djegur, pra mund të ketë pas shumë kohë gjatë që s'ka punuar me katër pistonat. Gjithsesi e shtrënguam. Do shohim edhe filetimin që ka, se mbase ka një dëmtim dhe nga personi ka dalë, nëse ka të çarën i testat apo jo. Do ta vendosim në vend, edhe do bëjmë dhe i provë para se ta shmutojmë komplet gjitha pjesët. Dashur miq, i erdhi momenti të dorëzojmë filmin pronarit vet, po si se mos e provoshim punën që kemi bërë me karburatorin, me distributorin, përpara edhe fuqinë. Jemi në periferitë e Elbasanit, s'ka makina, është i vetmi vend ku mundet të eksperimentojmë me fuqinë e këtij motori 1.3 dual port. Për një orë i zoti Vitamari, të paktën të jemi sigurt për punën që kemi bërë.
nata me ditën. Nata me ditën. Atëherë të dashur miq, kjo është videoja e dytë që më bëj rreth këtij motori. Besoj e mani me ditën e parë që bërëm. Makinën me zgjidhje nga garazh, erdhi nga Tirana me probleme të tilla si pakfujësi, harxhim i lartë, temperaturë lartë etj etj. Rrjedhën karburatori jo i saktë, kishte rrjedhje kur makina ishte e stopuar, pikonte gjithë galexhanti, benzina që ishte brenda shkonte në vaj, duke holluar dhe duke humbur viskozitetin dhe lubrifikimin. E besoj e merrni me mend çfarë ndodh etj etj. Atëherë nuk bëm diçka shumë të madhe, aq sa kishim mundësi hapëm në mënyrë detajume karburatorin, ndryshuam xhetet, kondicionet, xhetin kryesor të vakumit, flanxhës që kur jep gaz ai pulson. Distributorin e vum e hapëm, e pastruam, vum i platinë të re, e vum në fazë standarde, se kemi rregulluar akoma fazën në 32 gradë, do ta bëjmë tani. Bobinën hoqëm atë lloj nicë që kishte, sepse i shkonte gjithmonë poshtë, i takonte rryma i takonte në mas, gjëra të vogla në periferiale themin, edhe. Gjithsesi, ndryshimi ishte shumë i madh. Besoj pa vitin e dytë se doli nga garazhi me minimum me 1000 xhiro, pa dhënë gaz fare, dilte vetë nga garazhi, valoria këtu është shumë e madhe, edhe më bëhet shumë qefi që kishim këtë lloj rezultati. Unë nuk jam mekanik i mirë, jam i pasionuar në detaj. Deri në vdekje mendoj. Pasioni më dali me shpirtin, si thoj. Edhe më bëhet qefi që e ndihmova këtë mikun. Tani do i shpjegoj deri diku. Pra do që ka makinë të tillë, çfarë do të kenë kujdes? Pika e parë është këto kapot e lira $25 nuk bën 1 lek. Këto gjithmonë kanë hedhje në trup dhe kanë përmisa që keni probleme rrugës udhëtime kur nxehet etj etj. Tubat e benzinës që lidhet me karburatorin nga pompa deri këtu, mundoni të merrni si ky zotëria që ka këtë makinë. Janë pak të trashë po të shpëtojnë jetën e makinës, sepse benzina e kohët fundit ka një përgjithësi lart etanolit. Në Europë nuk e di në Shqipëri, në masë edhe këtu. E duke bërë që etanoli i grin të gjitha llojet e tubave që janë të makinave klasike. Gjithë makinat klasike duhet kanë një nevojë urgjente të ndryshojnë të gjithë tubat e benzinës. Tjetër, e vendosëm në fazë në mënyrë standarde, pra në 7500 euro vendosëm 7.5 gradë, e çum të pika vdekjes, ka një shade poletër këtu. Çohet te TDC-ja, pra pika vdekjes mandit, çohet te pika e vdekjes, ka një dhëm këtu, TDC-ja, por neve nuk do të shojmë atje, do japim 7.5 gradë. Këshillohet 7.5 gradë, për gjetur këndin më perfekt të bjellës. E kupton? Dhe është shumë e këshillueshme për gjithë që kanë makinë, që pikën e vdekjes mund të shujnë tek dhëmbi që ka në fabrika, por 7.5 gradë. Bëni këtë, makina do uli 1 litër kursim në 100 km. Atëherë, vendoset në standard të distributori, nuk është e nevojshme të përdorin veshin, sepse veshi shumë usallare përdorin kur e vendosen në fazë ose gjen gradën e duhur në mes veshit, në mes zhurmës me minimum, po veshit dhe jashtë lore kur hy jeni me 3.000-4.000 xhiro. Me 3.000-4.000 xhiro nuk i afti të ndryshosh advancën e këtij motori. Heqim vakumin nga distributori edhe bëjmë matjen. Kjo dhe makina ka të nevojshme në 3.000 xhiro, 3.500 xhiro të jetë 32 gradë në advancë, sepse platina që është një mekanizëm shumë dëmbel, nuk i përgjigjet atyre xhirove të lartë që ka kjo dhe makina. Është motor boxer me ftofje me ajër pa lëngje të tjera që shumica nga ju i dini këto gjëra. Duke bërë që platina ta japin në retard atë plasjen. Nuk kam mjaft të artikullohen mirë në gjuhën mekanike që t'ia shpjegoj gjithë njerëzve, po njerëzit e thjeshtë si po ne në mbas e kuptojnë. Pra, pisoni është më i shpejtë se sa mbyllet që bën platina. Edhe si zgjidhet kjo problem? Fabrika atëherë ka futur dy kundërpesha, të cilët hapen 1500 xhiro, fillon e hapen si aloja që lozin fëmijët. Sikur kjo mos mjaftonte, ka vendosur një advanced mechanizer e cila aktivizohet kur shkon 2000-2500 xhiro, 3000 xhiro. Motori që kur është në xhiro të larta ka nevojë për shumë ajër, besoj e dini, shumë oksigjen, që ta përzim me benzinën, që të bëj djegjen, duke bërë thithjen e ajrit me këtë filtri, krijon dhe një vakum te ky tubi këtu, pra krijon një thithje, e cila detyron këtë kanisën ta treqi deri në 8 gradë platinën, duke e bërë në advanced, ta bëj hapën para se pistoni të shkojë te pika vdekjes. Kështu që merren vesh të dyja, si mund ta shpjegosh, pra shkojnë konfront me njëra tjetrën, edhe duke bërë që motorit punojnë me intensitet të plot, me fuqinë e vet të plot, apo plasje në ritard e tjerë, thash, mos mi vini re shprehjet e mia sepse nuk jam mekanik i mirë filtre, nuk mund të argumentoj mënyrën si riparoj për shumicën e ju. Gjithsesi, çfarë ndryshimi patë tani?
Mas si bën pastrimin karburatorin e tjerë, në mënyrë standarde, pa rregulluar akoma tuning, pa bërë në pa rritur fuqinë në vetë maksimum, makina doli shumë mirë nga garazh, me 1500 xhiro maksimumi. 1500 xhiro ishte shumë e lehtë, nuk e prisa kaq vëllai. Është diçka që mund ta bëni edhe ju te shtëpia, nëse keni një motor Volkswagen, nëse keni një motor Beetle, por janë disa gjëra që keni nevojë t'i bëni vetë. Kam shumë miq që nuk dinë bëjnë as vendosen e distributorit, më vjen shumë keq. Në këtë gjendje isha dhënë para disa vitesh, shkoja deri në manastirin Bitola që rregulloi advancën, që rregulloi karburatorin, kjo u bë shpesh, ose ma bënte dikush këtu në mënyrë standarde deri 1500 xhiro, 2000 xhiro, po ndonë okay, furgonim. Mas 2000 xhirove rrise temperaturën, rrise argjimin, sepse advanca ishte jashtë faze. Advanca nuk duhet kaloj 32 gradë pa vakumin dhe maksimumi 42 gradë me vakumin, duke bërë që të shfrytëzohen të gjithë kuajt e fuqisë këtij motori, duke ulur temperaturën, pra çdo gjë perfekte bëhet me makinë nëse ti arrin të gjesh pozicionin e duhur të fazës. Dhe faza këtyre nuk është me rrip, faza këtyre është thjesht me një çerrë zgjedhës, e çon para mbrapa, duke kontrolluar pulexhon këtu, i vendos një shenjë të pika që tregova më, dhe aparati thjesht tregon se sa gradë je. Ti e shikon me sy. Aq gjeometri merrni vesh për të parë sa gradë është, vëllai sa gradë është, 35-40 gradë, koka e pulexhës. Gjithsesi do ta nesëm tani, edhe do bëjmë provën për ta kuptuar juve ndryshimin që ka ajo. Grad, 75 grad në 1000 xhiro. Shohim këtu. Është giza, është fix, ndar pulexho.